tha që ka një rregullim tashmë pak ligjor, anëna dy të kanë gjobitur ndonjëherë? Jo. Asnjëherë. 10.000 lekë deri në 30.000 lekë të vjetra. Po, të kanë ndaluar ndonjëherë policia? Jo. Mua s'më kanë ndaluar as në makinë, jam një personi rregull. Po ke dëgjuar dikë që e kanë ndaluar me skuter? Do të them drejtën, jo, nuk kam dëgjuar. Jo. Përshmëria që të ndalohet, si që thash në fillim fare, ishte që të rinjtë që bëjnë ato manovrat, waves. A ka predispozit që të të ndalohet policia? Jam kurios, nëse ti e me skuter. Mua personalisht, jo. Jo, klasën përgjësi, nëse e një përdërues i skuterit, të ndalohet policia, ka predispozit, apo sa të vi policia deri të këtë, nëse ndalohet policia një person tjetër me skuter, mendoj që të të ndalohet dhe një person me biciklet. Sepse janë të rrallë persona që kanë një skuter që kanë shpejtësinë më të lartë, janë persona që kanë normalisht një ekonomi pak më të lartë sepse ato janë të kushtueshëm. Kështu që persona që duan thjesht të mbarojnë punë dhe të heqin pjesën e trafikut në Tiranë, janë persona që marrin një skuter të thjeshtë si unë edhe mbarojnë përgjithsisht janë korrekt. Dhe shpejtësia e biçikletës pak a shumë me skuterin është e njëjtë. Nëse ne në thonë se gabojmë me skuterin, mund të gabojmë dhe me biçikletë, duhet të jetë besoj e njëjtë e një trajtshme, sepse dalin ato pastaj që thon, pse ti atë jo dhe mua po, sepse është pak a shumë e njëjta gjë, mendoj unë.